Hasmëria është një nga pistat kryesore ku policia e Kurbinit po eton për shpërthimin e fuqishëm me tritol që ndodhi në banesën e Skënderlikës. Burime pranë grupit të timor thanë se deri më tani u shoqëruan për të marrë në pyetje mbi 10 persona, mes të cilëve dhe pjesëtar të familjeve që Skënderlika është në Hasmëri. Por pasi dhanë dëshminë, ata u lanë të lirë ndërsa mësohet se mohuan që të kishin lidhje me ngjarjen. Hetuesit mendojnë se lënda eksplozive në vilën Trekaçe u vendos nga të paktën 2 persona. Por identifikimi i tyre mbetet i vështirë pasi kamerat që Skënderlika kishte në banesë ishin jashtë funksionit. Ndërkohë po analizojnë disa kamera të tjera sigurie të bizneseve rreth zonës, por nga kryerjet paraprake të pamjeve, asnjëra prej tyre nuk i ka fokusuar lëvizjet e autorëve. Ndërkohë gjatë kontrolleve uniformat duhet gjetën në fshatin Gramës të Vushkrojës një makinë të djegur tip Volkswagen Passat. Mjeti dyshohet se mund të jetë përdorur nga autorët e për këtë arsye u dërgua drejt komisariatit të Krujës për t'u ekzaminuar nga ana ekspertëve. Ngjarja e rënë ndodhi rreth orës 3:30 minuta të mëngjesit të së premtes në fshatin Sanxhak të Kurbinit. Shpërthimi dyshohet të ketë lidhje me ngjarjet kriminale që kanë ndodhur gjatë viteve të fundit në zonën e Laçit. Kjo pasi Skënderlika është babai i autorit të vrasjes së biznesmenit Raki Proli. Ndërkohë nipi i tij, Ilir Lika, ekzekutoi me armë zjarri në një hotel në Mamuras dy biznesmenët, Paulin Gjergji dhe Bujar Lika.